Ndërsa sezoni mbjelljeve po shkon drejt fundit, Bashkia e Tiranës është e bindur se edhe këtë vit do ta thyejë rekordin falëndimës së qytetarëve dhe bizneseve. Pavarësisht nëse dikush punon shtet dhe shërben administrat, pavarësisht nëse dikush punon privat dhe në fakt bën bilancin e biznesit vet, po në fund fare, të gjithë duhet bëjmë bilancin e Tiranës. Dhe kur bilanci i Tiranës del pozitiv, kemi fituar të gjithë. Ndaj sot jam shumë i lumtur që shumë kompani na janë bashkuar, jemi afër rekordit ton, kemi edhe 2-3 javë derisa ta thyejmë këtë rekord. Po me gjitha të unë them, kur një kompani e kupton që bilanci i Tiranës është po aq i rëndësishëm sa bilanci i biznesit vetë, do thotë që kemi arritur një stad tjetër zhvillimi. Velia i tha se kjo nismë garanton një të ardhme më të sigurt për brezat që vinë. Unë besoj që kush mbjell pemë e sigur që nuk put pemë, edhe kush mbjell pemë e sigur që ndihmon dikë nevojë, edhe kush mbjell pemë e sigur që nuk ndot edhe nuk hedh plera. Ndaj unë besoj më shumë se sa një proces gjelbrimi, është një proces emancipimi. Edhe unë besoj kur çdo kompani merr kohë nga dita e vet e punës për këtë projekt emancipimi, do thotë që Tirana e ka të ardhmen e sigurt edhe ka të ardhmen shumë më të mirë se sa ajo që kaloi. Edhe pse ka mbetur pak kohë për mbjelljet e reja, Velia i bëri thirrje për ta shfrytzuar atë maksimalisht.